Ju përshëndesim të nderuar teleshikues nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Banorët e lagjes numër 1 të qytetit të Durrësit e kanë nisur ditën e sotme me vështirësi të mëdha në qarkullim, teksa nga njëra anë rrugës kanë nisur punimet për investimin e aksit të Kodërvilës, nga ana tjetër e saj që kalon pranë bibliotekës publike, ngricat dhe akulli sollën vështirësi në qarkullimin e kalimtarëve dhe të autoveturave. Ngricat e këtyre ditve kanë sjell vështirësi të theksuara në qarkullimin e automjeteve dhe të këmbësorëve në qytet. Veçanërisht të bllokuar kanë qenë banorët e lagjes numër 1 të Durrësit, e cila njihet ndryshe si Kodërvila, pasi teksa nga rruga e bibliotekës së qytetit aksi që bërë thuajse i pakalueshëm nga ngricat. Nga ana tjetër e saj, pranë amfiteatrit, kanë nisur punimet për rrugën e re me vlerë gati 90 milion lekë të reja. Sigurisht që nisja e një investimi është për të përshëndetur, por nga ana tjetër duhej marrë masa që rruga alternativ të zhbllokohej nga akulli nga punonjësit nënvarësinë e pushtetit vendor. Nga ana tjetër, banorët shprehen se kanë pritur me padurim fillimin e një investimi të tillë nga ana e bashkisë. Edhe jemi shumë kënaqur. Më mirë ndrim këtu në atë ditë se sa të rrisim në ato kushte. Shumë kënaqur. Për sa kohë është e prisit këtë investim? E pritëm, kishe kohë se kemi dalë disa herë, po është një erdhi u lirojnë fondet. Për 4 muaj më ranë. Nga ana tjetër, tek zona e bibliotekës, akulli ka bllokuar përkohësisht rrugën. Atë se di unë të ne, unë dhe e këtu të shi unë jemë shumë i lumëtur, jemi të knaqëm me rrugën që përna bëjnë, jemi shumë knaqëm. Se pritëm e pritëm më në fund erdhët, se këna thë qapën në këtë rrugë, i lumë shumë dhurë. Po tani? Tani, i në të knaqëm tani. Tani i në të knaqëm. Nga në tjetër, akulli ka blokuar rrugën e hyrjes? Kam përshqit një dy herë, kam rëkam doski. Kjo rastësi rrethanash, teksa nga njëra anë rruga u bllokua nga kantieri i punimeve dhe nga ana tjetër ngricat bën punën e tyre, solli vështirësi të mëdha për një komunitet që numëron të paktën 10.000 banor. Buxheti i shtetit ka akorduar afro 160 milion lekë për vendosjen e sinjalistikës përgjatë rrugëve të vendit me qëllimin për të rritur sigurinë për automjetet dhe udhëtarët. Ministri i Transportit dhe Infrastrukturës Edmonda Gjinasto teksa inspektoi punimet për vendosjen e sinjalistikës horizontale dhe vertikale përgjatë autostradës Durrës-Tiranë, tha se rritja e sigurisë rrugore është pjesë e strategjisë për të patur një rrjet automobilistik të standardeve europiane. Ministri i Transporteve dhe Infrastrukturës Edmond Hajinasto ka inspektuar sot punimet e nisura për vendosjen e sinjalistikës në segmentin rrugor Maminas-Kashar, pjesë e autostradës Tiranë-Durrës. Puna e nisur konsiston në vendosjen e tabelave sinjalizuese me emërtimin e qendrave të banuara dhe udhëzuese për drejtimin e rrugëve lidhëse të autostradës në komunat dhe plazhet e zonës, si dhe në vendosjen e një sër elementësh të tjerë të sigurisë rrugore, si element fosforeshent në pjesën e trafikdarsjes apo dhe në pjesët mbrojtëse metalik anës rrugës. Investim ky që ka vlerën e 160 milion lekëve akorduar nga buxheti i shtetit dhe që do të rrisë ndjeshëm sigurinë rrugore në këtë aks. Inspektimi i sotëm është shikojmë se si po ecin punimet për vendosjen e sinjalistikës në një segment nga më dinamikët, do të thoja, të rrjetit tonë rrugor, segmenti midis Kasharit dhe Durrësit. Është një projekt që duhet përfundoi brenda 2 muajsh, është një investim për 165 milion lekë të reja dhe ka parasysh disa elementë që do të arrisin ndjeshëm standardin e sinjalistikës dhe të sigurisë në këtë rrugë. Vetëm gjatë vitit 2014 ne kemi tejkaluar objektivin ton për ulje 20% të aksidenteve vdekshmëri dhe aksidente të rënda dhe do të vazhdojmë me këto ritme edhe për vitin 2015.
Mëtej, Ministri Agjinasto u shprese gjatë këti viti do të punohet për përmisimin e kuadrit ligjor që ka të bëj me rritjen e sigurisë rrugore në vendin tonë. Teuta e Durrësit e ka përdorur periudhën e pushimit ndërmjet dy fazave të kampionatit kombëtar të futbollit për të përforcuar ekipin dhe për të arritur rezultate më të mira në pjesën e dytë të aktivitetit më të rëndësishëm futbollistik të vendit. Gjatë këtyre javëve, ekipit të Teutës janë bashkuar disa lojtarë cilësor, të cilët pritet të rrisin performancën e të gjithë skuadrës. Pas një pushimi disa ditor, me njerë me përfundimin e fazës së partë të kampionatit, Teuta i rikthehet stërvitjes në këto ditë para të këti viti. Paraqitja jo e mire skuadrës në fazën e parë ka detyruar drejtuesit e saj të jenë aktiv në merkaton e janarit për të afruar në skuadrë futbollist cilësor dhe me eksperiencë, për të bërë të mundur ngjitjen e skuadrës në klasifikim për t'u larguar sa më tepër zonës së ftohtë të renditjes. Deri në këto momente lëvizjet në kampin dursak mund të cilësohen tepër produktive. Janë afruar futbollist me mjaft eksperiencë, të cilët e kanë veshur edhe më parë fanelën e Teutës, si Julian Brahja, Bekim Kuli, Mirel Çota, Shakir Stafa, si dhe i riu Fabio Beqja, dal nga Akademia e Teutës, ndërkohë që janë larguar futbollistë të tillë si Pepa, Shabani, Krasniqi, Bardulla, Hysen Belli, Turtulli dhe senegalezi Moktar Fall. Lidhur me nisjen e procesit shërbëtor dhe merkaton e deritanishme, trajneri i Teutës Gentian Begeja u shpreh. Mendoj se skuadra është paraqit mirë këto ditë e para. Sigurisht akoma kemi punë për të bërë sepse skuadra vjen mbas pushimit dhe kemi nevoj për sërvitje. Me gjithë dhe, mund them që çdo gjë është ok. Por, mendoj se me këto afrime, them se me 90% e kemi mbyllë merkatën, mund të marim dhe një letar. Në cilin repart shikoni më domosdoshme le të themi një ndërhyrje në merkatën që vazhdon? Reparti që ne kishim më nevoj, sigurisht ka qenë reparti sulmit. Jo më këtë janë afruar lojtar me eksperiencë, siç është Kuli, është edhe Çota, por që kemi marrë edhe Brajan që është ka shumë eksperiencë këna shqiptar. Dhe mendoj se reparti që ka qenë më problematik është i sulmit, edhe mendoj se jemi kompletuar disi. Katër prej futbollistëve të ardhur në skuadrën bregdetare në këtë merkato dimri, Mirel Çota, Julian Braja, Bekim Kuli dhe Shakir Stafa dhanë këto opinione. Unë kisha shumë dëshirë që të esha pak e shumë kjo shtëpia ime. Kthehem një ekip që ku kam shumë kujtime të bukura, kështu që shpresoj që të ripërsërisë sërish, kështu që jam në nudrat të trajnerit, kështu që shpresoj që ky vit jetë sa më i mbar për mua dhe për ekipin. Sa mund ta ndihmoj Çota Teutën për dalë le ta themi edhe nga kjo situatë jo fort e mirë. Tani ndihmoj. Unë jam do jemi gatshëm çdo nesër, shpresoj sa më të shnoj sa më shumë gola për ekipin, që t'japim 3 pikë në ekip, kështu që gjithë grupi besoj është grup i mirë edhe nga trajneri. Dhe shpresojmë një vit sa më i mbarë se sa është në fillim. Jam shumë i lumtur që u ktheva këtë Teuta. Për fazën që ngelet, siç e shikoni dhe vetë jemi ty kry seancë servitore nga dy herë në ditë. Jam pak lodhshëm por duhet për të marrë benzinë për pjesën e mbetur të kampionatit që të bëjmë akoma më mirë sa ç'bëm fazën e parë. Si shikoni ecurin e Teutës në fazën e dytë? Fazën e dytë mendoj që do ketë një lloj ngritje sepse janë afruar edhe lojtar me eksperiencë. Mendoj që edhe Çota Braja bashkë me mua do japi më të mirën për ekipin e Teutës për fazën që mbetet. Përse përkat rikthimit të Teutës, unë kam qenë pjesë e Teutës. Jam shpreh edhe ditë tjetër që unë në atë kohë që kam qenë pjesë e Teutës, kanë qenë vitetar të Teutës, duke marrë parasysh fitimin e kupës edhe nën kampion. Tani them drejtën me këtë kthim që u bëra, unë jam i kënaqur që u ktheva dhe normalisht unë do jap më të mirën. Por duke parë edhe renditjen që ne kemi, më thon drejtën më vjen keq. Se Teuta ndodhet në këto pozita dhe lufton për mbijetesë. Duke parë ekipin që ka Teuta dhe duke parë që traditën që ka ekipi Teutës. Teuta gjithmonë ka qenë ekip pretendent në dy frontet, si për kampionat, si për kupë. Po tani më thon drejtën me keqardhje e them, po tash kjo është realiteti i hidhur. Do luftojm për mbijetesë. Dhe ne do japim më të mirën për këtë muaj që për këtë fazë, për këta dy faza që janë. Jam shumë i kënaqur që u ktheva te Teuta, sepse këtu kemi nis futboll. Dhe kam shumë dëshirë që të luaj me ekipin e vitinës time. Dhe kam shumë besim që mund të jap diçka këtu. Si e shikon ecurinë e Teutës në fazën e dytë?
Besoj se do ke me afrime që e mbo, që e kanë disa lojtarë shumë me eksperiencë si Kuli, Çota. Dhe besoj që do, se kemi vite që luajmë bashkë dhe njohim lojën njëri tjetrin, besoj se do bëjmë diçka të mirë. Siç shpreh dhe vetranjeri Begeja, për Teutën merkatoja mbetet e hapur deri në mbylljet të saj në fund të këtij muaji. Në ditë vazhdim do të nxjerrim një konkluzion sakt për skuadrën dhe do të shohim mund të marrim lojtar tjetër ose. Aktualisht stërvitja ka nisur me dy seanca në ditë dhe deri në start të fazës së dytë të Superligës më 24 janar janë parashikuar edhe disa ndeshje miqësore, ku testi i parë mund të jetë kundër Tiranës në fundjavë. Kuzhina italiane e njohur botërisht për vlerat e saj ushqyese mund të shijohet mrekullisht edhe në Durrës, nëpër lokalet e ndryshme që ndodhen buzdetit Adriatik. Kuzhina dhe mjediset e hotelit e Dart janë njëra prej alternativave ku klienti veç cilësisë së lartë të gatimit dhe produkteve të freskta do të gjejë edhe çmime shumë të arsyeshme. Pas viteve 90 dhe hapjes së Shqipërisë drejt perëndimit të zhvilluar, në Durrës lindën një mori restorantesh të cilat ofronin kuzhinën më tipike të Italisë fqinje, e njohur botërisht për ushqimin e saj të shëndetshëm mesdhetar, ku peshku dhe prodhimet e detit janë pjesë e pandare tryezave. Quhet Edart dhe funksionon si një restorant dhe pizzeri, lokali buz detit Adriatik i cili servir për degustatorët e kuzhinës mesdhetare, prodhimet dhe pjatat tipike të stilit italian. Këtu, peshku i egër i detit i shoqëron klientët në çdo stin të vitit. Edart ka si specialitetet e saj krudët e marinuara, antipastat me fruta deti, verëra të markave më prestigjioze dhe peshk të sapo kapur nga deti. Që prej 10 vjetësh, ky lokal i ndodhur në sektorin Apollonia të plazhit të Durrësit, është bërë i njohur për larmin dhe cilësin e prodhimeve të detit. Artin e kuzhinës ne dha pak me filluam njërë me shkollë. Mas marimin të shkollës, filluam praktikën në disa restorante të ndryshme. Pastaj kam bërë dhe specializimin për një Itali, ajo që një diçka e madhe për mua që mla një sukses. Dhe pastaj kam 10 vjetë që ushtroj eksperiencën dhe punën time të restorantim, restorante darë. Gjithmonë nga kam bajtu freskia, koreksia në punë edhe cilësia, bitë gjitha. Pastaj kem filluar dita di ka qenë një punë pa lodhshme për ne 10 vjetë që kemi arritur të mbajmë klientelën në mënyrë që tjetë shumë e knaqur dhe na vinë na preferojnë gjithmonë. Peshkatarët e zonës kanë sjellë për sot, to janë barkat quhen ditore, e sa po ka ardhë peshu në këtë orë zakonisht vjen. Cilësia shqipet vetë si është, e freskët, nuk di që të them, gjërat janë gjalla, mund të shikoni dhe vetë ja. Shikoni ka ragotë, gjuzën për shumë. Këtu, klienti veç shije së rallë të ushqimeve, do të mund të shijoj edhe panoramën e mrekullueshme të detit Adriatik dhe të gjirit të Durrësit, i cili është i bukur në çdo orë dhe në çdo stin të vitit. Piktori Arben Shira ka ardhur para artdashësve Durrësak me një ekspozit personale pikture, ku ai ka sjell 34 punë të ndryshme. Artisti i cili që prej fillimit të viteve 90 jeton dhe punon në Itali, ku edhe ka fituar disa çmime të ndryshme, është gjithnjë i pranishëm në vendlindje me ekspozita vetjake dhe kolektive. Reportazh nga jeta e përditshme. Është kjo tematika e ekspozitës së çelur në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia në Durrës nga ana e piktorit Arben Shira. Lindur në Shijak dhe prej 24 vitesh jeton në Fazano, qytet mes Barit dhe Brindisit në Itali, i diplomuar për pikturë në Bari në vitin 1995. Në këtë ekspozitë autori është prezantuar me 34 punime të gjitha në vaj mbi pëlhur. Këtë radhë në ekspozitën e Durrësit mendova të sjell një cikël me natyrë të qeta dhe pejsaje të punuar në vitet e para të krijimit të rrisime. Janë të tretuar me realizëm edhe si karakteristik kanë atë që është një loj pikture jo e vendosur në tavolin në mënyrë artificiale, por një reportazh i përdiqëm i jetës rrethanore ku njëtoj
me pikturën time. Me punimet e tij të shumta, piktori Arben Shira është prezentuar në disa ekspozita vetjake dhe të përbashkëta të çelur jo vetëm në Tiranë dhe Durrës, por edhe në disa qytete të Italisë së Jugut ku dhe ka fituar disa çmime. Me rastin e fillimit të vitit të ri 2015, Presidenti i Republikës ka organizuar sot një pritje për përfaqësuesit e medjave në vend. Presidenti Bujar Nishani ka shprehur mirënjohjen e tij për misionin që mediat kanë duke përcjellë tek publiku ngjarjet më të rëndësishme dhe në mjaft raste edhe duke denoncuar shkeljet e pushtetarëve të ndryshëm. Njëkohësisht Presidenti i Republikës në nder të viktimave të aktit terrorist kundër një mediaje në Francë i ftoi të pranishmit në takim të mbani një minutë heshtje. Kreu i shtetit ka mirëpritur sot në mesditë në institucionin e presidentit, drejtues dhe përfaqësues të medjave, me rastin e pritjes tradicionale të vitit të ri 2015. Duke vënë dukje se ky takim vjetor që ka gjithmonë synimin e mirë dhe pozitiv për të shprehur mirënjohjen dhe falënderimet për gjithçka media dhe gazetarët bëjnë përgjatë një viti të tërë. Presidenti i Republikës tha se viti që kaloi ishte një vit i mbushur plot ngjarje, të cilat mediat me punën e tyre i sollën pranë publikut. Viti 2014 ka qenë një vit intensiv dhe i mbushur me plot ngjarje dhe mbi të gjithë ju keni mbajtur një peshë të madhe. Ndaj përfitoj nga ky rast dhe nga ky takim t'ju falenderoj të gjithë ju që jeni këtu të pranishëm, por dhe të gjithë kolegët tuaj kudo ata gjenden në Tiranë dhe në çdo rreth të Shqipërisë. Ngjarje të gëzuara, ngjarje me tension, ngjarje edhe tragjike, janë konsumuar në harkun e këtij viti që kaloi. Por, fal jush, ato i kanë mbërritur opinionit publik në krohë reale tek ndodhmi. Edhe pse na kritikoni shpesh, ne njerëzit që drejtojmë institucionet e vendit, vetë politikës, jam thellësisht i bindur që heshtja juaj do të ishte shqetësim, jo kritika. Për mua, ajo është një mundësi më shumë për të gjykuar veten në raport me të tjerët. Shoqërinë, institucionet, kushtetutën dhe nevojat e këtij vendi. Jeni ju ata që përmirësoni mënyrën tonë të përditshme të komunikimit, të informimit, vetë standarde demokratike të shoqërisë tonë. Si Presidenti i Republikës, si qytetari këtij vendi, jeta e cilit u përket dy epokave, mund të pohoj se shkalla e lirisë medias, debatet që përcjell, kauzat që ngre, denoncimet që bën kur abuzohet me pushtetin dhe detyrën, janë matësi më i mirë i standardeve të demokracisë. Duke kujtuar ngjarjen shokuese të sulmit terrorist ndaj redaksisë së një reviste satirike në Francë, Presidenti i Republikës i ftoi të pranishmit të mbani një minutë heshtje në shenjë nderimi për viktimat. Njëkohësisht, në këtë ceremoni, kreu i shtetit vlerësoi me titullin për merita të veçanta civile gazetaren e News 24 Enkeleida Skënderasi, e cila në përmbushje të misionit të saj profesional humbi jetën në krye të detyrës.
Pasaportat e reja janë zgjidhja vetme për konfliktin e lindur mes vendit tonë dhe Greqisë për shkak të formës së të shkruarit të toponimeve greke. Pas marrëveshjes së arritur mes palëve që përshtetasit shqiptar të lindur në Greqi, vendlindja të shkruhet sipas standardit ndërkombëtar të kombeve të bashkuara, konflikti është zgjidhur. Por këta shtetas shqiptar janë të detyruar të pajisen me pasaport tjetër të re. Në Sarandë, shumë nga emigrantët që kaluan festat e fundvitit në vendlindje janë detyruar të aplikojnë për dokumentin e ri të udhëtimit. Fillim viti 2015 ka sjell edhe detyrimin përfundimtar për të gjithë fëmijët që kanë lindur jashtë shtetit, veçanërisht për ata që janë në Greqi, detyrimin për pajisjen me pasaportat e reja biometrike duke zgjidhur përfundimisht të shkrimin e toponimit. Pasaportat e reja për të veçlit kanë shenjën GR. Si që dhe ka qënë sqarimi për disa muaj resht, për të gjithë fëmijët që kanë lindur jashtë Shqipërisë, pajisja me pasaportat e reja, rikthen një pasaport biometrike, identifikimi të cilës krijon në mundësi të kalimit lirshëm tani midis kufive. Momentin që ka filluar një fluks i ri për ndryshim e pasaportave, çfarë po ndodh domethënë në telekompanisë tuaj, pse ka shumë njerëz ose ky ndryshim? Po viti kaluar normalisht kishte gjithë fluks, sepse në fund vit vinin edhe për festat. Besoj emigrantët ande, dhe një kohë s'ishtë nëzorë dhe pasaportat që kishin probleme të oponimet. Zakonisht, në përgjësi ishin fëmi që kishin lindur në Greqi. Dhe, tash më ka marrë fund kjo pjesë e anomalive të pasaportat, me sa shkojmë me bërë një dhe prerje, cili proces është kjo prerje? Jo, kjo ka qënë, kjo proces ka qënë. Ka kohë, po? Ka qënë, kjo proces nuk është e ka dalë tani. Pasaportës i marim një pjesë, MRZ e quajmë neve, dhe normalisht dorëzohet pasaporta e vjetër. Po për të mos dëmtuar dokumentin që kanë të ngjitur në pasaport, pasaportën e mban vetë qytetari, përse ne marrim pjesën e duhur. Pjesën e duhur, dhe no. Ka patur një rritje të kërkesave për pasaportat e shpejta, apo... Për të shpejtat. Emigrantët vrapojnë. Para vitit, ka qenë goxha fluks për pasaportat e shpejta, sepse dhe fëmijë duhet ktheheshin në shkolla, sepse i kanë shkolla, ndaj nuk mund të rinin. Ishim në pak minuta, aty ku fluksi i aplikantëve për pasaporta duket se karon, bashkë me ditët e fillimit të janarit, ku njerëzit janë kthyer ritmin të përditshëm të punës. Ditët e fundit numri udhëtarve që kalojnë përmes portit të Vlorës është rritur ndjeshëm. Krahas emigrantëve që largohen nga Shqipëria drejt vendeve të tyre të punës, vjet re dhe kthimi mjaft njerëzve që festat e fundvitit i kaluan jashtë vendit, kryesisht pranë familjarëve të tyre. Për t'u ardhur në ndihmë udhëtarve, autoriteti portual i Vlorës ka shtuar numrin e sporteleve me qëllim që ata të mos vënohen gjatë procedurave të përpunimit. Në pikën e kalimit kufitar në portin e Vlorës vijon fluksi lart i emigrantëve që hyn dhe dalin nga Shqipëria. Burime zyrtare të kësaj pike kalimi thanë për Radio Televizion Real se janë rreth 1000 persona që largohen çdo ditë në drejtim të Italisë, ndërkohë që më shumë se 600 të tjerë vijnë nga shteti fqinj për në Vlorë. Janë të shumtë ata që kanë festuar në Itali Krishtlindjet dhe vitin e ri dhe kthehen këto ditë në qytetin tonë. Kishte shumë det. Po e kaluam mirë, pa probleme. Në meso e një lojt e. Vanesë në ajo e rishkaku, nga dalgë. Kishte detë? Shumë, fare. Të vonua? Pak. Si kaloj? Mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kishte detë, po dhe vonuam qikë, po mirë edhe, mirë edhe, mirë. Ishe që këtë razvo, si mas kur hodhëm këtej në uja tona të tërele, o shu, uzbut qikë detë. Ishte mirë, po tragetet vënesë shumë. Po tani më mirë tu, po shkum atje kam vllaj. Njali po. Dhe shkoni sërisht festoni aty? Jo, s'ma më menjë. Herë parë. Po unë nisëm në 4 gjusë të mëgjesit. Unë nisëm 4 gjusë të mëgjesit, në mbritëm në orë në 12 tu. 12, në orë 12, po. 5 ore, bëmë, vajtim në bëmë 5 orë, për tiku. Për në brinci. E bëmë në këthim, e bëmë... Në 7-8 orë. Deti kishe dalë. Po, dalë në. Prandaj nuk mund të jeste. Prej disa ditësh është bërë tradit që qindra shqiptari kalojnë festat tek të afërmit e tyre në Itali, Greqi e të tjerë. Kjo ka bërë që në pikën e kalimit kufitar të Vlorës të ketë fluks në hyrje dhe në dalje të portit. Ndërko 4 sportele shtes janë ngritur për të përballuar fluksin e lartë të këtyre ditve.
Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Autoritetet italiane kanë dhënë alarmin për format e reja shumë të rrezikshme që është duke marrë krimi i trafikut të qenieve njerëzore. Gjatë natës, Marina Ushtarake ka ndërhyrë për të shpëtuar një gomone me 73 emigrant klandestin në bord, e cila ishte braktisur nga ekuipazhi. Brenda pak ditësh, ky është rasti i tretë që mjetet detare me klandestin braktisen në det të hapur duke u bërë dëshmi e një zhvillimi të ri kriminal e cila kërkon masa të reja kundër vepruese. Marina Ushtarake italiane ka ndërhyrë në det të hapur afro 80 milje larg bregdetit të saj për të shpëtuar një tjetër anije me 73 emigrant klandestin në bord. Pas këtij rasti, autoritetet italiane kanë dhënë alarmin për një tren të ri që është duke u vënë re javën e fundit. Trafikantët i braktisin anijet sapo afrohen brigjeve italiane. Ky zhvillim i ka bërë autoritetet të mendojnë për domosdoshmërinë e formave të reja për të luftuar trafikun, i cili në këtë mënyrë shton ndjeshëm edhe rrezikun e tragjedive në det. Brenda dy javësh, ky është rasti i tretë që mjetet detare të Marinës Ushtarake italiane shpëtojnë anije me klandestin, të cilat ishin braktisur nga ekipazhi. Ajo që i ka bërë autoritetet të mendojnë për një qasje të re është fakti se në rastet e para anijet ishin nisur nga Siria me emigrant klandestin kurd dhe sirian. Ndërkohë, në rastin e dieshëm, mjeti detar me 73 klandestin në bord ishte nisur nga Libia. Kjo tregon se trafiku i klandestinve në pelgun e Mesdheut drejtohet nga krimi organizuar dhe zhvillohet në mënyrë të njëtrajtshme. Tashmë trafikantët kanë nisur të përdorin mjetet detare të vjetra, të destinuara për skrap, të cilat i grabisin nga kantierët të ndryshme dhe i përdorin për të transportuar njerëzit që duan të mbërrin në Evropë. Në varësi të vendeve nga nisën, njerëzit paguajnë nga 500 deri në 4000 euro për të kaluar Mesdheun drejt Evropës. E ndalesa më afërt është Italia. Ndërkohë, përkundrejt shumës së parave të marra, trafikantët i braktisin para problem mjetet detare, madje edhe instruktojnë klandestinët si të kërkojnë ndihmë. Në rastin e dieshëm, motovedetat e Marinës Ushtarake morën në bord klandestinët, pasi forca e detit e bënte të rrezikshëm tërheqjen e saj. Klandestinët u stabilizuan në Lampedusa, ku janë marrë në pyetje për të mundësuar zbardhjen e këtij zhvillimi të ri dhe të rrezikshëm në krimin e trafikut të qenieve njerëzore. Pas sulmit në selinë e një gazete satirike, Franca është tronditur përsëri. Në Paris, një person i armatosur ka hapur zjarr ndaj dy policëve, njëri prej të cilëve ka mbetur i vdekur. Për autoritetet franceze ende nuk është e qartë nëse sulmi i dytë ka apo jo lidhje të drejtpërdrejtë me vrasjet në redaksinë e gazetës. Ndërkohë, një nga tre personat e përfshirë në sulmin e parë, ku humbën jetën 12 persona, është vetë dorëzuar pranë autoriteteve. Parisi është të tronditur sërish mëngjesin e sëintes pasi një person i armatosur ka qëlluar me Kalashnikov, një oficer policie ka humbur jetën dhe një tjetër ka mbetur i plagosur nga kjo ngjarje e rëndë kur person i armatosur ka qëlluar mbi ta. Pas sulmit, të dy policët mbetën të plagosur, por njëri prej tyre nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra si pasojë të shtënave me Kalashnikov. Autori është arratisur ndërkohë që autoritetet konfirmojnë se ai është një afrikan 52 vjeçar. Ende nuk është e qartë nëse afrikani ka lidhje me atentatorët e masakrës së një dite më parë në revistën satirike Charlie Hebdo. Ngjarja vjen një ditë pasi Franca dhe gjithë bota u trondit nga vdekja e 10 gazetarëve të revistës dhe dy oficerëve të sigurisë. Ndërkaj, si pas mediave franceze, një shpërthim ka ndodhur në një restorant pra një xhamie në Villefranche, por nuk ka viktima. Shpërthimi ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit të sotëm, por nuk ka detaje të tjera. Kryetari i bashkisë së Villefranche, Bernard Perry, druan se sulmi ka lidhje me ngjarjen tragjike që ndodhi në kryeqytetin francez në ato kohë kur Franca mbante zi për 12 viktima të djeshme. Ndërkohë që një nga tre personat e dyshuar për masakrën e ditës së djeshme i është dorëzuar policisë rreth orës 2 të mëngjesit të sotëm. Sipas presidentit francez François Hollande, ngjarja ishte padyshim një sulm terrorist dhe se ishin të kërcënuar, sepse ne jemi vendi liris, ka deklaruar ai, dhe kjo vjen si pasoj e rritjes së ndikimit islamik në shoqëri.
ka rritur në mbi 3 milion numri i refugjatëve sirian të shpërndarë në vendet të ndryshme të botës. Tashmë ata përbën gati 1/4 e të gjithë refugjatëve, duke qenë kështu një dëshmi e gjallë e pasojave që ka sjell lufta civile në atë vend. Ndërkohë, organizatat humanitare gjithnjë më tepër janë duke u përballur me vështirësi për t'u siguruar strehim dhe ushqime numrit në rritje të shpërngulurve. Sirianët kanë kaluar edhe afganët vitet e fundit duke u bërë kështu popullsia më e madhe refugjate pas palestinezve, duke emigruar në më shumë se 100 vende për t'u arratisur nga lufta në adheun e tyre, bëjnë të ditur Kombet e Bashkuara. Duke regjistruar mbi 3 milion refugjatë rreth mesit të vitit 2014, sirianët zënthuajse 1/4 e 13 milion refugjatëve në botë, të cilët ndihmojnë nga Agjencia e OKB-s për refugjatët, duke përbërë kështu shifrën më të lartë që prej vitit 1996 thuhet në raportin e publikuar nga Kombet e Bashkuara. Rreth 5 milion palestinez refugjatë përfitojnë nga kujdesi i treguar për një tjetër agjenci, UNRWA. Përsa kohë që komunitetin ndërkombëtar vazhdon të dështojë në gjetjen e zgjidhjeve politike ndaj konflikteve ekzistuese dhe të parandalojë nisjen e konflikteve të reja, ne do të vazhdojmë të përballemi me pasojat dramatike humanitare, ka thënë komisioneri i lartë për refugjatët në OKB Antonio Guterres në një deklaratë të tij. Të paktën 200.000 njerëz kanë mbetur viktima dhe rreth gjysma e popullsisë siriane është zhvendosur që prej nisjes së konfliktit në mars të vitit 2011, në atë kohë në formën e protestave dhe që më pas mori pamjen e një lufte civile. Anë mban botës, rreth 5.5 milion njerëz janë detyruar forcërisht të zhvendosen gjatë 5 muajve të parë të vitit që sapo lan pas. 1.4 milion prej të cilëve kanë emigruar jashtë vendeve respektive, thot UNHCR. Lindja e mesme dhe Afrika Veriore kanë qenë rajonet kryesore të origjinës së refugjatëve, duke të kaluar kështu rajonet e Azisë dhe të paqësorit, të cilat mbanin vendet kryesore prej më shumë se një dekade. Refugjatët afgan, grupi më i madh për 3 dekada, ka rënë tashmë në vendin e dytë me 2.6 milion të zhvendosur në Pakistan dhe Iran deri në mesin e vitit të kaluar. Somalezët janë të tretët në renditje me 1.1 milion refugjatë. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër, ju mund t'i drejtojnë edhe faqes sonë në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, mirupafshim.